familjes, ke shtëpi. Ju që i keni miq. Është djali vetëm ai? Po i vetëm or është i vetëm? Ja, është. Atë, si kanë hallin prindrit? Më top top. Ha. Top top. Fëmijë e parë, djali vetëm, dy pleç kanë gjelë shtëpi, më keq më nuk ka. Ku do bëhet varrimi? Në klos. Tash do të çoni në klos? Patjetër se në klos. Po me qëfar jetojnë, e të pyës ju se i keni të afrë, me qëfar jetojnë? Po s'ka të jetojnë, të ardhët i ka pasur vetëm nga ideali, sepse ato nuk kanë mundësi se ku të punojnë, edhe ajo punë ka qënë punë mekanike, rastisht është urë një qëtër kujtë se nuk e ka boku shprejnat, ka në ardhë me mënime me halë, e me zorë janë sistë mund këtu, po në ato kanë mesë, a i ka qënë djali vetë, ato kanë hum shpirtin, kanë hum andrat, kanë hum të ardhët, e një nipi që do të kishim edhe ne të mira prej ati. Kjo është një gjallë që nuk është paparashikueshme. Dhe ne nuk di se si mund të shprehen, ato është një humbje shumë e madhe për gjithë. Për ata prindër. Ngushëllim edhe dhe të mira masoti që u shkrim. Unë thamë që mund të animoj, mund të ndërhyj dhe pak shteti, duke i pa halës e probleme, sa i ka me ka janë gjalli vetëm, nuk ka se lejtarë. Dy plesë, ato nuk kanë mundësi me punu, se tani është edhe mosha fizika që nuk kemi mundësi me punu ma shumë. Ku do bëjtë varrimi? Varrimi do të qenë në vendlinjën e vetë, sepse nuk kanë mundësi, nuk kanë mundësi përse më të asistë më bëjnë këto. Në të vend? Jo se do të zbatën traditat e vjetra, o është të diru të qenë atje. Në tokën e vetë, ku ka lindur babaj. Në kë vend, në kë fshatë? Në fshatin në... Patini, thonë, patini se ujës, kljos, është një fshatë si për kljosit. Kuptohet që ka lodhje, ka mundime, ka ato, po, inshallah s'u janë gjithë kjesën masërëti. Edhe për ju shumë faleminderit që interesoj. Tani, ata i kanë nga kërra rrugën që të bindin e... Qëpar gjëndje ishte familje? Si çdo familje shqiptare, nuk ka rëndësi ku është në Durrës, në veri apo në vendit, që përpiqet të jetojë në punë të ndershme. Me shumë probleme ekonomike, djali kishte filluar të punonte që i vogël, një djalë shumë i mbar. Janë nga ato raste që të lëm pa fjalë. Nuk e çaj thua. Hajde sot rast. Në qëfar gjëndje janë familjarët e ti? Vëllejë në këne artë me kushtet vështire. Pa punë, her me punë, her pa punë, me fjarë që ne të zesë me punonë, se s'ka për që me punë, ka me shku, njërës tjerë nuk njihna. Të tërmish me fjarë që ajtë me vështirësi, po me e kalu. Po 23 vjeqari që humbi jetën Rafaelit, si, qëfar djali ishte? Pa ishte një djali minje, shumë një djali një minje, punëtoj shkreti. Shqisi u bo për punë, edhe vazhdoj punë. Nga kjo mi fjallë që humi jetë për gjonë në mi fjallë që që në odhën këta punë. Zdi që atë në më. Prindrit në qëfar kushte i ka? Kushte vështire. Kushte vështire. Se? Po të vështire më se punesh me 10 lekë shën ditë, që me bo? Ku të shkënë ata 10 lekë? A me bërë një copë shpi, a me bërë një regullonit, a me ushtje, a me regullonit gjenje, që me bo? E kalof shëbija. O të njëtë, si e njifni t'ju Rafaelin? Unë matë mirë zbo më nëna. Pse? I sjellë që me respektushëm. Që kur kishte njësur të punon të? Që 15 bjesë. Ka pas qitë në plashë, edhe shkollë, verës qitë në plashë. Qëfar shiste? Po shumë pije, akullore. Qa shetë si në ambulantë. Që atëherës ka pas qitë. E marë edhe shkollën. Pasaj vazhdoj punë këtu të servisi, i pëlqeu puna dhe vazhdoj aty. Si e mërët vesh lajnë ndjenë? Të puna në përmjet telefonatë, në përmjet lajnë. Qëfar gjëndi ka prindri? Shumë bështirë. Pse? Me punë, po sa janë rogat të në Shqipëri, që me bo? Falimderit. Ska gjo.
erdhan çik më shpejt edhe unë të gjej atje. Më thanë që janë familje e... Asa gjuna i shkreti, orë. Të putet fili kur...